një rast i dhunës në familje ka ndodhur në qytetin e Pejës. Policia njofton se i dyshuari nuk e ka lejuar gruan të hyjë në shtëpi, pasi që e njëjta kishte dalë me kolegë të punës për të ngrënë iftar. Rasti ka ndodhur të shtunën rreth orës 20:50. Viktima femër kosovare ka raportuar se pasi kishte dalë me kolegë të punës për të ngrënë iftar, kur ishte kthyer në shtëpi, bashkëshorti i saj, dyshuar i mashkull kosovar, nuk e ka lejuar që të hyjë në shtëpi. I dyshuari është arrestuar dhe pas intervistimit me vendim të prokurorit, është liruar në procedurë të rregullt, thuhet në njoftim.